Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha reagoi me një postim në rrjetet sociale pas prezantimit të kabinetit të ri qeveritar dhe fjalës që mbajti Zoti Rama në asamblenë e Partisë Socialiste ku nuk la pa sulmuar edhe vetë Zotin Basha dhe Partinë Demokratike. Kryedemokrati theksoi se shqiptarët nuk mund të gënjehen më me recitime për masakrën zgjedhore që sipas tij u konfirmua edhe nga raporti ose Bejodirit. Basha bën thirrje për drejtësinë që të hetoj denoncimet që Partia Demokratike ka çuar në SPAK.